Do ndalemi në koncepte shumë kryesore, siç janë elementët kimik, përzierjet dhe përbërjet kimike. Trajtimi do bëhet në mënyrë krahasuese që ne të kemi shumë të qartë dallimin që ekziston ndërmjet tyre. Që janë elementët kimik? Elementët kimik janë substanca të formuara nga atome të të njëjtit lloj. Këto substanca mund të ndërtohen nga grimca të tilla siç janë atome, ose grimcat e elementeve mund të jenë dhe molekula vetëm se kujtojnë. Këto molekula ndërtohen nga atome të njëjtit lloj. Unë kam marrë dy shembuj. Rastin e elementit karbon, që ndërtohet vetëm nga atome të karbonit. Pra grimcat e këtij elementi përfaqësohen nga atomet e karbonit. Ashtu sikurse kam marrë dhe rastin e hidrogjenit, ku grimcat e këtij elementi janë në formën e molekulave dyatomike. Po një përzierje, çfarë është? Një përzierje kimike është bashkim i dy ose më shumë substancave të ndryshme. Do me thonë, kemi pranim e atomeve të ndryshëm, të cilat nuk lidhen kimikisht, pra nuk formohet substancë e re. Për ta konkretizuar dhe për ta patur më të qartë, në qoftë se përzjen hidrogenin me oksigenin në kushte normale të temperaturës dhe trysnis, formohet një përzierje ku kemi përsëri në të njëjtën enë, kemi hidrogen dhe oksigen, por tash të bashkuar të dy së bashku. Po të shikojmë. Atomet e hidrogenit, të paraqitur me ngjyrë të bardhë, nuk janë të lidhur kimikisht me atomet e oksigenit të paraqitur me ngjyrë të fuqishme. Pra, vlen të theksojmë që pavarësisht se në përzierje ne gjejmë atome të elementeve të ndryshëm, këto atome nuk lidhen kimikisht, pra nuk formohet përbërje re. Ndërsa, përbërjet kimike janë substanca të ndërtuara nga atome të elementeve të ndryshëm të lidhur kimikisht në molekula. Pra molekulat e përbërjeve janë të ndërtuar nga atome të elementeve të ndryshëm që lidhen kimikisht me njëri tjetrin. Për ta konkretizuar dhe për ta pasur të qartë edhe këtë term të rëndësishëm. Në qoftë se përzierjen hidrogen dhe oksigen e ngrohim, atëherë si rezultat i ngrohjes, atomet e oksigenit fillojnë të lidhen kimikisht me atomet e hidrogenit duke formuar një substancë të re, e cila është uji. Po të shikojmë, molekulat e ujit janë të ndërtuara nga një atom oksigen që lidhet me dy atome hidrogen. Pra, ekziston lidhje kimike midis atomeve të ndryshëm oksigen dhe hidrogen. Në formën e një reakcioni, ne mund të themi që hidrogeni bashkohet me oksigenin duke formuar një përbërje kimike siç është uji. Nga dallojnë tjetër elementët kimik nga përzierjet dhe përbërjet kimike. Elementët kimik ne thamë që janë substanca të ndërtuara nga atome të njëjtit lloji. Por këto substanca ose elementët nuk mund të ndahen në substanca të tjera më të thjeshta. Ndërsa, përsa i përket përzierje, përzierjet me qënë se formohen nga dy ose më shumë substanca të ndryshme, ato mund të ndahen leht nga njëra tjetra, me qënë se ato nuk janë të lidhura kimikisht. Por si mund t'i ndajnë dy substanca të një përzierje
kimike. Mund të ndahen me metoda të ndryshme. Mund të ndahen me metodën e filtrimit, me metodën e avullimit, të distilimit, ose me kombinim metodash në qovë se kemi përzirjen e më shumë se sa dy substancave. Ndërsa, përbërjet kimike ndahen në substanca të thjeshta me anë të reakcioneve të shpërbërjes. Po çdo që quajmë reakcion shpërbërje. Reakcion shpërbërje është reakcioni që çon në ndarjen e një përbërje kimike në substanca të tjera më të vogla ose më të thjeshta. Që të ndodhë një reakcion shpërbërje, kërkohet gjithmonë energji. Kështu, përbërja jonë që është uji, në saj të energjisë që vjen nga jashtë, pra duke marë energji ose duke thithur energji, ndahet në substanca të thjeshta si që janë hidrogeni dhe oksigeni. Diçka doja të thoja në lidhje me elementët kimik. Elementët kimik, të gjithë elementët e zbuluar, por edhe ata që janë krijuar në laborator nga kimistët, vendosen në tabelën periodike me anë të simboleve përkatëse. Simboli i një elementi përfaqësohet në disa raste vetëm nga një shkronjë e madhe. Për shembull, simboli i elementit hidrogen përfaqësohet nga H e madhe, hidrogen. Por, simbolet e disa elementeve të tjerë fillojnë me shkronjë të madhe dhe pasohen me një shkronjë të vogël. Për shembull, simboli i elementit natrium përfaqësohet nga N e madhe e ndjekur nga një shkronjë e vogël nga dhe kur kemi këtë simbol, ne kemi të qartë dhe ndalojmë për cilin element bëhet fjalë, pra për elementin natrium. Dua të theksoj që 3 të katrat e elementeve të vendosur në gjithë tabelën periodike janë metale, dhe vetëm 1 e katërta e elementeve janë jo metale. A dallojnë metalet nga jo metalet? Pa tjetër që po. Metalet kanë shkëlqim metalik, e për cilin nxehtësin, ndërsa jo metalet nuk e për cilin rrymën elektrike dhe nxehtësin. Këto janë disa nga dallimet ndërmjet elementeve, përzierjeve dhe përbërjeve kimike.